Kërkimi i lëmoshës si dukuri në legjislacionin e Maqedonisë së Veriut trajtohet si shkelje ligji dhe nuk paraqet vepër penale, edhe pse fëmijët e rrugës si kategori jashtëzakonisht e cënueshme shpeshherë janë objekti trafikimi të qenieve njerëzore me qëllim të kërkim lëmoshës. Kështu janë përgjigjur nga Prokuroria Themelore Publike për ndjekjen e krimit organizuar dhe korrupsionit për televizionin Shenja, lidhur me fëmijët rom, të cilët ende në rrugëve të qytetit duke kërkuar lëmosh. Ata njoftojnë se në Prokurorinë Themelore Republike për ndjekjen e krimit organizuar dhe korrupsionit, si kompetente për ndjekjen e autorëve të veprës penale të trafikimit të fëmijëve, nga neni 418. Nuk ka të dhëna për rastet kur trafikimi i fëmijëve ka qenë për qëllim të kërkimit të lëmoshës. Sipas tyre në Kodin Penal, përveç veprës së lart përmendur, neni 201 penalizon edhe veprën moskujdesja dhe keqtrajtimi i fëmijës, për të cilën janë përgjegjës Prokurorinë Publike Themelore. Në paragrafin 2 të kësaj vepre penale, parashikohet se prindi adoptues apo kujdestari që i detyron fëmijët në punë që nuk i përgjigjet moshës dhe fuqisë fizike ose për interes vetjak, e shtynat në kërkim lëmoshe ose në kryerjen e veprimeve të tjera që janë të dëmshme për zhvillimin e tij, do të dënohen me burgim nga 1 deri 10 vjet. Nga prokuroria thonë se në paragrafin e 3 të njëjtit nen, është përcaktuar se nëse për shkak të veprave nga paragrafët 1 dhe 2, fëmijës i ka ndodhur lëndim i rënd trupor, ose shqetësim i rënd i shëndetit të fëmijës, ose është detyruar për kërkim lëmosh, prostitucion apo format të tjera, kryerësi i veprës do të dënohet me së paku 5 vite burg. Nga prokuroria sqarojnë se vitin e kaluar kanë evidentuar 4 raste të keqpërdorimit të fëmijëve. Gjatë viti 2022 në kuadrë të veprimeve të prokurorëve themelor publik, janë evidentuar gjithsej 4 fëmijë viktima të veprës penale nga neni 201 paragrafi 3 të kodit penal, ndërsa 3 raste janë parahetuar dhe janë refuzuar. Nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, javë më parë të pyetur lidhur me këtë temë, deklaruan se kërkimi i lëmoshës nga fëmijët të cilët kryesisht janë rom, është një fenomen që është aktiv për një kohë të gjatë në vendin tonë dhe që kërkon bashkëpunim shumë të koordinuar në mes shumantarëve të shoqërisë, që të mund të gjendet një zgjidhje. Ata potencuan se rënja e kësaj problematike është shumë e thellë, para se gjithash është varfëria që kanë familjet e tyre, e më pas është keqpërdorimi i këtyre fëmijëve nga ana e prindërve apo familjarëve të tyre. Nga Prokuroria për ndjekjen e krimit theksojnë se çdo qytetar, autoritet dhe person juridik është i detyruar të njoftojë qendrën për punë sociale, sapo të mësojë se prindi nuk e ushtron të drejtën prindërore.